krahasim që këta spakut po i more duken si virgjëresha në raport me kuplerant që është për shembull gjykata kushtetuese. Sepse ne shpesh e harrojmë. Gjykata kushtetuese u shkatrua e vjetra nga reforma ndrejtësi dhe ishte një e vjetër që nëse mbani mend Trump kur ishte në opozitë thoshte bravo, është gjykata kushtetuese që i ka kthyer Sali Berishës 19 çështje. 14 atentate kushtetuese i thoshte. Pra një gjykat që në kohën që Berisha ishte në pushtet e kishte marrë certifikatën e pavarësisë. Erdi Rama në pushtet, filloi t'i kthej ligje Ramës. E shkatruam këtë gjykatën kushtetuese dhe bëm këtë kuplarane sotme që vetëm i bën gojore Ramës. Prandaj njerëzit e kanë kuptuar dhe prandaj në klasifikime del që kjo drejtësia e re është një paçavure e cila është bërë shumë, shumë, shumë më keq se ajo e vjetra. Ne kemi kaluar nga stadi i drejtësisë që duhej anatemuar për pandëshkueshmërinë në stadin e drejtësisë që përdoret si mash për të goditur politikisht. Pra ne kemi kthyer mbrapsht, kemi kthyer reforma amerikane europiane është e barabart me drejtësinë e plebave të Saliut 92. Pra një drejtësi e projektuar për të goditur kundërshtarët politik. Dhe prandaj në çdo sondazh del dhe prandaj ta thash atë, ti shkon ke mjeku analizat bloz dhe del mjeku dhe besimtar dhe thot hajtë se do e bëj zoti më mirë, do e ci për para kjo drejtësi. Ore është bloz se Ade, ta tregojnë shifrat. Mi kujtes... Fox, më baton vedemi, më falë, Fox News, Frankfurter Allgemeine,